fitus, për këtë debatin, kur do të dalim patriotë, kush është bashkëpunëtor, do del. Zoti Kurti, tu i marrë për pretekst që flasim vla veprimet e kësaj qeverie në veri. Ti këshim pa këto veprime ma herët, prap do të thoshim tjetën për cilën do qeveri. Po këshim. E hopi parë. Apo bajtosh apo jo? I dëshmisë se patriotizmi të Albin Kurti. Refuzim me qenë pjesë u qekes. O, da, apo atëre pas. Nëse thoin ata që ka qenë veteran, dytë kanë rënë. E kanë pohu, e kanë pohu zotë të Demozit. Dhe të dytë, edhe ajte, lexojnë edhe ju ligjin, edhe këtu në shkollë veteranit. Që është pra dhe në vitin 24 dhe me fitu vota. Asë konflikt ma ta se kom shok, s'lu në pra. Jo, konflikt. Qytetari i Kosovës apo i huaj, imobilizuar në shtabet, lokale apo në nivel qëndror, me uniform dhe në norm. Kur keni po Albin Kurtin këtë tim? Që të shkon ligji, kur keni po Albin Kurtin? Dë, ka qenë në zyren e uqekes me tisë Prishtine. Ja, mëre, na në front së mëshim ku qysh mu përbal, më shkijesh mu vra, më sërbë. Ka e në zyren e latem demasit, zëtë Berisha, prashtë. Ti pe më hanë rolin e... O dhe që politikë. Cili ta dem demasit? Jo s'pe më hajë. Në pe... Që im bashkë me të? Në pajtoj kesh përdorimin e patriotismit ti. Ti po thush zyren e uqekes në Prishtinë, zëtë demasit ka përfasur. Po, kryë këshiltari Albin Kurtit për negociata sët. Pu ke pa marti zyre, mi disë Prishtinë të uqekes, mi përfasu uqeken, në anduf me të. Se më rëzvike drejtori politiki uqekes. Ka komunikat të shtabit përgjeshëm, ku e më rënë zotin dhe. Po, konë shtabit përgjeshëm? Po, do shte dhe dhe në jeshin i... Po, masi është e mënume prej Bacë Zadem, Suleman Celimi. Edhe dyta, uqeken, alë bre, më su mëmanë me improvizu i sërritë. Bacë Adem e ka emruë në kone Rambujes, Bacë Adem ka qenë në kone Rambujes ka dhonë dërheqë. E di, ndryshë këtë punë. Ja, në kontekst kohor, nuk e kje. Kontekst kohor, drejtar politiki uqekes ka qenë Hashim Thaçi. Edhe kur s'ka mujtë marë në Prishtinë me majtë zyre. Ka qenë Zotit Demoqi për fasusa, s'ka qenë? Jo. Ti nuk e një rol në Zotit Demoqi. Ja, nuk ka qenë për fasusi uqekes. Kemë që ka diskutëm... Kry, po jo, po s'kin që ka diskutën. Hashim Thaçi ka qenë drejtori politikë. Po Hashim Thaçi... Me vonë. A ka qenë Hashim Thaçi drejtori politikë? Hashim Thaçi dhe që ka qenë zotit dhe moqë për fasusi uqekës. A ka qenë Hashim Thaçi drejtori politikë uqekës, bëzërë? Pa tjetër se ka qenë, po e thotë ka qenë. A është zjedë jetorë 96 si personi që do të anisë luftën Kosovë, se ndërsanë pak më tëllë, hala s'ka ndalë krejtë. Edhe gabim që s'po dalin e polojnë hala me dalë kësi farë. Zotë të thashe janë një meritat, zotë të demoqë. Po, edhe unë marë janë një, unë bacin atë e me këmë dashë më shumë se ju. Sa e mi dalë nga me stërvit për u që kënë, nëndë dhejtë. Që është relative, përstaj. Ajna ka dalë rrugë, në ka dhonë bukë, një grimë bukë, një rrisë pati gjënë edhe i copë djallë tonë me mëram në jepke. Po, vesh, për arsye krejt politikë. Nuk e dijun me cilë tjetë. Shefin është tabit që e mënëj e pat aty. Jo, kure ka... Edhe komandon të në zonës. Kure ka e mënu, ka qenë shumë vunë, ka qenë 99. Jo. Ka qenë shkurti... 99 dhe këtë qeku... Ka qenë shkurti 99. Nëse, është historia ndryshë. Jo, ka qenë shkurti 99. Nga koriku i 2098, dhere në shkurt 99, zë ka përfasu. Kalbir Kurti harrëne. Urna? Zëtë Bozari. Ka posë dhe... Edhe matri... Ka posë dhe... Ka posë dhe pjesë të tjetë... Arroje tha, që fitën zëti Kurti... Po, në vjetë frontit jenë ka përbë lufte... Jo, edhe në Prishtinë... Jo, në Banes... Jo, edhe në Prishtinë... Ka shfiloj me zome fitu argumentin... Prishtinë në arrestu... Debatin... Jo, në Banes... Në të Berisha e përfunduat... Jo, jo... E përfunduat... Patriotin... A ka thonë kur Amerikanës kanë me bo shtetë pavarë Kosovën? Nuk e kom dëgjë. Pavarësin, joa, e atës pas kërë ndjetu në Kosovë. Pavarësin, a ka që i takë tratije. Jeshtë sigur që jam e mërë e ma e saksetin në proces. Nga se, po, i interpretën formën që... Kur du shë bëjmë rëtë i debatë? Pavarësin, a ka që i takë tratije? Nuk e kom dëgjë. Ka thonë, do shtë këj proces nuk nga qënë në pavarësin. Interpretimi një anë shumë një ti. Ka onë këj proces nuk në qënë drejtë pavarësis. Jo, mërë, jo akë tratit. Me këto të thonë, jo, ka thonë së është e vërtetë o mandash, e me është i të vërtetë, ata është të mjetë për dalë një anë. Kanë djekë rrugën që kanë djekë zotit dhe moqë për Rambujen. Zotit dhe moqë ka qënë për Rambujen. Ka dyshun atonë, ka refuzu është
në konventa, që a i thonjë këta kongresa, që a i thonjë partis. Partis, konvent. Flamurin komtar ta sfidon flamurin e shtetit. Por mendim të amin është një agjamilak. Flamurin e shtetit mi sfidu me flamurin sërbis. Por mendim të amin është agjamilak që ka ndodhë kjo me simbolit. Atër për shka po më fletë, për shka patriotizm? Por pjesën tjetër, për kontributin e ti... Për patriotizmin analfabet dhe funksional, që është që unaj. Për patriotizmin real, që kanë lëftu, kanë bo që të shtetë. Nuk e fitë anal bin kurti. O dhe ke që veri thotë që në rrisë, ota është më mirë tani, zote Berisha. Jo, vetëm pak. Kashtëri sovranetetin atë janë veri. A kashtëria, po. Si pas tyre. Njova.